Një ditë pas ngjarjes së rënë në Vlorë ku nënë e biru vra dhe më pas u dogji në banesën e tyre, policia nuk ka ende asnjë të dyshuar. Të shoqëruar nga policia, pas marrjes në pyetje janë lënë të lirë. Ndërkohë Blut e Vlorës bën me dije se po vjojnë hetimet, ndërkohë që persona të tjerë po merren në pyetje për të hedhur dritë mbi ngjarjen. Viktima mbetën Selkie Hoxhallari dhe djali i saj Olsi Hoxhallari, banues në lagje 1 Maj, të cilët u dogjin në orët e para të mëngjesit të së dielës. Në trupat e vajet u konstatuan dëmtime fizike. 73 vjeçarja u gjet me shenja të dallueshme dhune, çka shtoi dyshimet se ishte mbytur, ndërsa djali i saj kishte goditje në kokë.